Zoti President, kjo sikur është intervista e parë që ju jepni në këtë formë për një televizion të huaj. Ju falenderojmë nga zemra, por dëshiroj të pyes, cila është arsyeja? Keni simpati për Suedin si vend neutral, apo për mund si suedez me origjinë kosovare, apo janë të dyja së bashku? Po, të dyja së bashku janë. Mundet të fillojë nga e dyta, simpatia për ty e që i shqiptar. Por nuk duhet i hyjnë hak edhe simpatisë parë për popullin suedez, për gjithë popullit nordik në përgjithësi, që janë miq të shquar të popullit shqiptar. Hera e parë që jemi takuar ishte tetori vitit kaluar në konferencën ballkanike. Atëherë nuk dhatë intervistë për gazetar të ujë. Cila është arsyeja? Nuk dhash intervistë kur hyra për të shkuar në sallën e konferencës. Sepse ato që kisha për të thënë do t'i thoja në konferencë. Dhe aty do t'i dëgjoni dhe juve. Pra nësë ishë nevojë të thoja për para konferencës. Jeni pjesëmarrës si luftës dytë botërore. Si shumë të ri, edhe ju në atë kohë keni pasur ideale krejt tjera. Mendoni se idealet tuja u trajtuan pas përfundimit kësaj lufte? Unë edhe shumë shokë të mi hymë në lëvizje në radhë parë për çështjen kombëtare. Do më thënë për çështjen e çlirimit kombëtar në fashizmin. Dhe pastaj, dalë nga dalë, në këtë proces, ju dhamë edhe realizimit të idealeve tona socialiste. Unë nuk mendoj që këto ideale janë të rrethuar. Tjetër çështje që këto ideale sa janë realizuar në jetë. Ky është një problem tjetër. Siç duket, mënyra e konceptimit të realizimit në praktikë të këtyre idealeve ishte jo shumë korrekte. Jo shumë korrekte. Dhe nga këtë pikpamje, unë mendoj që idealet për një shoqëri të drejtë, për një shoqëri ku njerëzit të rrojnë me punën e tyre, ku njerëzit të mos i binë një qafë njëri tjetrit, për lirit shoqërore, lirin i njeriu të vetë, këto ideale vazhdojnë të jenë idealet e mia. Dhe për të do luftojnë në dashme. Thëmë se këmi qenë shoku me i afert, ose ndër bashkëpunëtorët më të afert të Enver Hoxhës, një rivët më besnik të stalinizmit, si që quvët të këne. Ju lutëm të në thëmë se qëfar funksionesh këni patur ju personalisht gjatë egzistimit të regjimit të Enver Hoxhës dhe cili ka qenë roli juaj i drejt për drejt në mundësin e ndikimit tuaj personal qoftë për të mirë, qoftë për keq. Dhe qëfar mundimi keni sot për Enverin? Unë për kohë, gjatë gjithë kohës që kam punuar bashkë me Enver Hoxhën, jam marrë me fushën e kulturës, të arteve, të shtypit, të shkollave, një fjalë me këte anën e problemeve kulturore më shumë. Se çfarë kontributi kam dhënë unë në këtë drejtim, e tregon vetë zhvillimi i vendit tonë në këtë fushë. Dhe unë jam i mendjes që në Shqipëri, pavarësisht dobësive, të metave, gabimeve, fajeve që janë bërë, në mjaft drejtime ka patur rezultate që nuk duhen mohuar. Veçanërisht edhe në fushën e kulturës, edhe në fushën e arsimit, në fushën e zhvillimit të letërsisë, të arteve, të përgatitjes të inteligjencës, sukseset e arritjet në vendin tonë janë, do të thoja, bile shumë të mëdha. Mjafton të përmendim që në 25-ën Shqipëria kishte 80% analfabet. Kurse sot, rinia shqiptare, 70% e saj, ka mbaru shkollët e mesme. Më besoj që kjo është mjaft për të thënë që arritje
ka patur në fushat ndryshme. Bëhet një gabim sot, që shpeshherë në kritikën ndaj skalurës duket tendenca për të mohuar çdo gjë. Për mua kjo është e gabuar. Do thotë kalohet nga majtista ekstreme në ekstremën djathtiste. Si të duash, quaj cilën të majtë, cilën të djathtë, por kalohet në mohim total. Kjo, për mendimin tim, do ishte një gjë fatale për kombin tonë. Sepse 50 vjetë të jetës e kombit tonë, po të ishin të zeza, si që tuhet, vaj halli. Për shti them elektrikut? Zi, Shqipëria kishte kandil, të shti është elektrifikuar në tërmendin. Është një fitore, një sukses. Shti them nësaj që të është krijimi të inteligencës, është një sukses. Do më them, nuk është mirë, sepse nuk arrim dot në konkluzionet e drejta për sot, në qofë se çdo gjë e shikojmë zi për para. Në Shqipëri janë dënuar dhe pushkatuar mira njerëz faj e pa faj. Janë internuar në njërë kolektive familje tëra në përkampe të internimit. A keni qenë ju një orit gjera vtila? Nuk ka dyshim që kur ka patur në gjarje të tila të më dha, qoftë internimi, qoftë edhe ekzekutimi njerëzish, askush në Shqipëri nuk ka qenë i pa ditur. Tërë i kanë ditur. Tjetër është problemi sa kemi qenë në djeni të fakteve konkrete. Unë s'jam marrë në jeras me problemet e gjykatës apo të punëve të ministrisë, punëve të brendshme ose organeve të jetësisë e tjere tjere. Pra ne nga pikpamje dokumentare konkrete nuk kam qenë në korrent. Por që kishte njerës që janë pushkatuar ose që X-i ishte internuar, pa tjetër që kam qenë djeni, si s'kam qenë djeni. Do thot, për shkakun, pse, qysh, me që baza, këto në gjeni. Do thot, në jetën tuaj nuk keni provu ndo njëherë të lune rolin e një polici ose hetusi? Nuk keni provu asë njëherë, asë njëherë. Këte, i vetëm zanat që s'kam bërë njëherë. Aktualisht, do thot, në Shqipëri, e dim se ka ndodhur gabime të rama, dhe si më ndoni ju, është një grup i madhë njerëzësh që janë fajtorë për këtë, apo janë disa personat veçantë? Për arsye se, si kur nduket nga njerë, si kur dikush punoj me qëllimet caktura për fajnë kolektiv në grupën lindore. Unë prapë do t'i këthem ides që thash për para. Që nuk është korekte, është gabuar për mendimin tim, në qofë se të kalurë në shikojmë vetëm zi. Nuk duhet par zi. E kalurë është ka shumë aspekte. Ka aspekte pozitive, ka aspekte negative. Nga në njëherë negativet kanë qenë dhe tragike. Edhe nuk ka dëshim që janë edhe të dënushme. Në qofë se flasim për faje në këto gabime, në këto veprime që janë bërë, gjithashtu nuk është korekte që këto ti këtë bërë vetëm njëri. Mund dhe të thonim, se cili nga neve mund dhe të tashtim me heqë qyrku. Por nuk është asë ndershme, por asë korekte. Sepse në fund të fundit, të tërë kemi jetuar, kuptuar në një shoqëri të caktuar. Dhe, nuk ka dyshim, në çdo vend, kuptuar, njeri është më përgjegjës me dikush tjetër, në rastin tonë këtu jam unë më përgjegjës e ti. Pra, ajere nuk mundet ti t'i është përgjegjës sa unë. Por, në qofë se këtu në këtë dhomën tonë do të bëhet diçka në sytë tëndë, një edhe ti po aqë përgjesë sa unë. Në këtë kuptim, unë mendoj që përgjesit kolektive kanë masën e tyre, shkallën e tyre, përgjesit individuale kanë të tyre. Duhet me ditë me i dalu këtë të dyre gjera. Lidhër me izolimin e Shqipërisë. E ka kushtuar izolimi Shqipërisë shtrejt, shumë shtrejt, apo jashtë zakonisht shtrejt? Pyetjen e ke krahasore. Mund të përgjigjeni? Jo, jo. Çfarë defektesh? Ajo, për mua rëndësi ka që të
theksoj këtë moment, sidomos pas prishjes me kinën, dhe më me saktësi aty nga mesi i viteve të 70-të, dhe më thëmë 1971, 72, 75, kështu, kur u duk qartë që mordanit me kinën po shkonin drejt shuarjes, dhe sidomos në fushën ekonomike, bashkëpunimi me kinën do psoj, përdojmë, ne bëm gabim. Gabimin që ngullëm kam në çështjen e mbështetjes në forcat e veta. Në kuptimin që të mos lidhemi, të mos kërkojmë bashkëpunim ekonomik me vendet tjera. Kjo padyshim i ka kushtuar shumë, jashtëzakonisht, tepër rënd, shumë rënd, gjani cilin doni i kupton që epitet që ju duhet kupton, por faktesht që kjo i ka kushtuar rënd vendit tonë. Sepse efektivisht, këto 15 vjetët e fundit, ekonomia jonë është mbajtur në këmbë vetëm me rezervat e veta. Pa patur as një loj bashkëpunimi ekonomik me botën e jashme. Pa patur as një kredi nga botën e jashme. Dhe nuk ka dyshim që një ekonomi, si ekonomia e një vendit të vogël, si që Shqipëria, boll bile është mbajtur me rezervat e saj. Dëshiroj që bëj një pyetje lidhur me kartën e Helsingut. Mm-hmm. Lutëm, zoti president, na thoni se cilat ishin shkaqet që Shqipëria nuk nënshkroi këtë dokument kaq të rëndësishëm mbi mbrojtjen e drejtave të njerëzit. Nuk ishte çështje e dokumentit mbi drejtat e njerëzit. Kur u bën në fillim mbledhja e Helsingut, ideja jonë ishte se ajo u propozua nga Brezhnevi, i cili në atë kohë kishte shpallur teorinë e sovranitetit kufizuar dhe kërkonte që në përmjet të Helsinkit të realizonte synimin e vetë për ndarjen e zonëve të influences. Ne gjykuam në atë kohë që nuk duhet të bijem në zonën e influences sovjetike. Pra ne refuzuam të marim pjesë. Por, kjo ishte një, si të thuash, një gjykim i ngushtë, i parë në një aspekt ansor, aq më tepër që vetë zhvillimi i konferencës së Helsinkit e këtë e kaloi këtë aspekt dhe mori aspekte të tjera më themelore, siç ishte drejtat e njerëzit, çështja e lvizjeve, çështja e qarkullimit të ideve të njerëzve të tjerë të tjerë. Në këmi shportat e famshme të Helsinkit, në konferencën balkanike dhe në fjalimet të tjera që i kam për cil, që ju keni pas, shpesher thoni se Evropa i ka fajet e veta, gjënat e veta ka shi shqiptarve dhe kjo nuk diskutohet, është të mamë ashtu. Po, cilat janë konkretisht këto faje dhe a mos edhe shqiptarët kanë fajet e veta ka shi Evropës, mos edhe nga anë shqiptarëve është bërë një injorim i Evropës. Se pari kur flasim ne për fajet që ka Evropa, neve kryesisht flasim për fajet që ka Evropa në planin kombëtar. Në më në kuptimin që Europa e ndau Shqiprin dhe la gjysmën e kombit shqiptar matan kufive. Kjo është dhe faji kryesor i Europës. Së dyti, në qo se do të flisja për të ashti pas luftës dytë botërore, në një farë masë Europa prapë e njëroj Shqiprin. Në që kuptim? Për shembull, kur neve përzum flotën sovjetike nga Dursi, nga më falë Vlora, kjo ishte një, si të përsh, një rastë, që për shembull Italia, unë besoj duhet ishte e knaqëm, sepse ju largu një rrezik nga dera vetë, por asnjë gjest për të afruar me Shqipërinë nuk bëri. Dhe Europa nuk e vlerësoj këtë gjest të Shqipërisë. Kur ne u largu nga traktati i Varshavës në 68-ën, nuk patëm asnjë gjest nga në Europës për të afru me Shqipërinë. Në gjithë se Europa ngriti kry kundër një superfuqie të madhe si që ishte Bashkimi Sovjetik. Në këtë kuptim, nuk mund të them që është pa fajt diplomacia europiane. Diplomacia shqiptare ose Shqipëria
Pa dushim ka dhe jo vajte vetëm në këmbullin e vetë mbi atë parimin që thash të forcëve të veta. Që pa dushim e largojti Shqipërin nga një bashkëpunim i frutëshëm me vendet e ndryshme europiane. Të thotë, si pas saj del konkluzioni se Shqipëria kështu me këmbullin mbrojti rrugën staliniste, dhe doja këtu konkretisht të pyesi ju si president, keni qenë do njëherë me bindje stalinist? Dhe qëfar mendimi keni mbi këti Stalin? Këti nocionit stalinisti japin shumë kuptime, interpretime të ndryshme. Zakonisht me nocionin stalinist kuptohet represioni, përdorimi i dhunës, dhe më thënë, ndryshimi ose realizimi idealeve, qëllime në përmjet shtypjes, dhunës, etj. Në qofë se pyetja më drejtohet pikërisht nëse unë kam qenë në njëherë partizan i këti koncepti, jo, s'kam qenë kur. Asë njëherë, sepse kam qenë dhe jam i bindur që konceptet, parimet ose idealet e ndryshme nuk mundet të imponohen të tjerëve me forcë. Nuk mundet të imponohen të tjerëve me represione. Është domosdoshme që të tjerët të vinë të idealet, me bindit e tyre, u më ndodhjo me forcës, jo me dhunë. Dhuna edhe përdorimi i represionit bëjnë vetëm keqë dhe kur mirë. Po, mendimi për Stalinin? Për Stalinin po shkruaj në thonë shumë. Ka historian që po merën me Stalinin. Ka njerës që flasin shumë keqë për ato gjërat këqia që ka bërë. Edhe pa dushim kuptonë, kam të drejtë kur flasin ashtu kuptonë, si nuk mundet të flitet mirë për represione, për dhunë, për vrasje, për gjvendosje popuj shtetar, kuptonë nga një krahin, një krahin tjetër, etj. Por, nuk duhet neglizhuar edhe ato anë pozitive, ose atë rol pozitiv që Stalini ka lojtur në historinë, do të thojë bëllë në historinë botërore, si që është rasti i luftës dytë botërore. Për këte e kanë shkru Churchilli, kanë shkru De Gaulle, kanë shkru, kuptëm, kanë shkru njërës të mëdhej, të kohës që e kanë njohër Stalin, unë se kam njohër atë, që i së të ndodhë gjë, po se kam njohës njërë, se kam takuar fare. Si pas mëndimit tuaj, cilat ishin gabimet kryesore të politikës shqiptare, apo konkretisht të thamë gabimet kryesore të nëverë gjatë udhëheqjes ti si president? Se u dhec shteti, Shqipëri, ku kishte shumë funksione. Se, si ta të dhe më parë, njerëzit kanon të tyre pozitive dhe negative. Pra, unë, në vend që ti futim një analizit të tilë, si që është pyetja, që është një kërkon shumë shpjegime të gjata, unë në mirë dhe të ndalojshë pak të karakterizohë figurën e Enverit. Është vështirë, të japësh një gjykim bardhë dhe zi për Enver Hoxhën. Sepse roli i tij është një rol i madh në historinë tonë. 50 vjetë ka qenë në krye të vendit. Ka luajtur një rol vendimtar në luftën antifashiste, që është organizatori dhe komandanti i luftës antifashiste. Kuptoj. Të më hoqë këtë rol është njësoj si të më hoqë të ratë luftë që është bërë. Ta që kanë fillu të shkruen disa që edhe gjatë luftës ka bërë këtë, por, ja, vezora dje dhe sot Kristof Emelkon që shkruen të, dhe gjithë të poshtë një pjesë të madhët atyre shkrimit që janë bërë për në rogjën. Bile flitet se ka organizuar atentatën ndaj Qemal Stafës e tjerve. Po, në të kundërtën, Kristof Emelkon thotë që së është e vërtet. Nuk është e vërtet. Pra, të flasish për figurën e Enver Hoxhës është e domosdoshme që shikohen edhe anët pozitive edhe anët negative. Enver Hoxha ka qenë njëri që, si gjithë tjerët, si njerëzë, që bëjnë edhe të mirë, bëjnë edhe të këqia. Dhe në qofë se një njëri jeta të regon këte, që ndronë gjatë një funksion udhëheqës, është e pa evitueshme që ajtë bëjë dhe gabime. Bile më shumë të bëjë gabime.